të falenderojmë për ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Dëshmojmë se përveç Allahut askush në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë nuk meriton lutjet dhe adhurimet tona. Allahu është një i vetëm dhe nuk ka shok, sikur që dëshmojmë se Muhamedi është robi dhe i dërguar i tij i fundit, cilin Allahu e dërgoi paqë dhe mëshirë për botën e mbarë. Të nderuar vëllezër, arsimimi dhe edukimi po duket të jenë sfidat më të mëdha të kohës në të cilën jetojmë. Konceptet e zymta rreth arsimimit dhe edukimit përpasoj kanë sjellë gjenerata në të cilat respekti, edukata, nderimi ose me një fjalë ato vlerat humane të cilat e çojnë përpara një shoqëri të jenë inekzistente. Fajtor për këtë, siç thash, është sistemi. Janë konceptet bashkëkohore të cilat me çdo kusht po duan që humanës, njerëzores, shpirtërores, fetarës të mos i lënë vend. Për këtë, siç thot njëri prej muslimanëve bashkëkohor, prej hulumtuesve bashkëkohor musliman, shtëpitë janë bërë vetëm për të ngrënë, ndërsa shkollat për të kaluar kohën. Andaj nderuar vëllezër, duke pasur parasysh rëndësinë që arsimimi dhe edukimi kanë për një shoqëri, duke pasur parasysh se sa shumë reflektojnë ato në gjeneratat që vinë, unë sot me lejnë Allahu te bareke ve teala, duke marrë edhe si shkas datën në të cilën festohet vite e mësuesit, do të flas për pozitën e mësuesit në Islam. Do të mundon që para jush me shpalos konceptin fetar se si trajtohet një mësues në fe. E para që dua të them nderuar vëllezër është se respekti jon për mësuesin është reflektim i respektit ton për vetë dijen. Siç e dini, Islami është një fe e cila është hap me dije. Fjala e parë që i është dërguar ose i është shpallur ose i është thënë Muhamedit alayhis salam nga Allahu xhallahu ala ka qenë fjala Iqra, lexo, mëso, studio. Pra, ende para se me urdhëru Allahu madje me besim, jo me adhurim, jo me namaz, jo me zekat, jo me agjerim, jo me hax, por ende pa urdhëru Muhamedit alayhis salatu wassalam me besim, Allahu xhallahu ala e urdhëron për dije. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Muhammed, lexo me emrin e Zotit tënd i cili ka krijuar. Pastaj Allahu xhallahu ala na tregon se ne për të qenë besimtar të devotshëm, për të qenë besimtar të mirë, për të qenë besimtar të denj, detyrimisht duhet që të mësojmë, duhet që të dimë, duhet që të lexojmë dhe të studiojmë. Për arsye se Allahu xhallahu ala ka treguar innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama, me të vërtetë prej njerëzve Allahu ja kanë frikën vetëm dietarët. Allahu prej njerëzve ja kanë frikën vetëm dietarët. Pra, vetëm ata të cilët dinë, vetëm ata të cilët e njohin Allahun xhallahu ala, vetëm ata që kanë njohuri, ata janë që ja kanë frikën ose janë të devotshëm. Allahu xhallahu ala në një ajet tjetër kuranor na tregon se njerëz të ngritur, njerëz me vlera, njerëz me grada janë ata që dinë. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu i ngrit nga mesi juaj ata që kanë besimin dhe ata që kanë dije. Pra, për të ngrit tek Allahu xhallahu ala, për pas një pozitë tek Allahu xhallahu ala, për të qenë mirë me Allahun xhallahu ala, duhet me ditë. Pastaj nderuar vëllezër, pse ne interesohemi për respektimin e mësuesit, pse ne interesohemi për dijen, se tham respekti për mësuesin është reflektimi i respektit për dijen. Ne e bëjmë këtë gjë nga se Allahu xhallahu ala Muhammedin alayhis salam e ka dërguar mësues. Allahu xhallahu ala Muhammedin alayhis salam e ka dërguar mësues
thot Allahu Jalla wa Ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allahu Jalla wa Ala ka dërguar tek arabët, ka dërguar nga mesi i tyre një pejgamber. Yatlu alehim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikma. Allahu dërgoi në mesin e arabëve të paditur, e analfabetëve, në mesin atyre që nuk dinin shkrim lexim. Dërgoi një dërguar nga mesi i tyre, pra Muhamedi alayhis salam ishte arab, e cila ka qenë rëndësia e dërgimit, cili ka qenë misioni i Muhamedit, yatlu alehim ayatin, që Muhamedi t'u lexon faktet e Allahut xhallahu wa ala, që Muhamedi t'i pasoj wa yuzakkihim, që Muhamedi wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, që Muhamedi t'u mësoj atyre Kur'anin dhe urtësinë. Pra në mënyrë tekstuale Allahu xhallahu wa ala na ka treguar se Muhamedi alayhis salam është mësuesi jon. Nderuar vëllezër, ajo që neve na motivon për respektimin e mësuesve është edhe reflektimi i punës së tyre në misionin tonë. Dini që Allahu xhallahu ala e ka veçuar ummetin e Muhamedit alayhis salam për shkak se janë ummet që përhapin të mirën dhe ndalojnë nga e keqja. Kuntum khayra ummetin ukhrijat lin-nas. Ju jeni ummeti, jeni populli më i mirë që keni dalë prej njerëzve. Pse? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ju jeni ata që urdhroni për të mirë dhe ndaloni nga e keqja. Nderuar vëllezër, si ka mundësi që ne të urdhërojmë për të mirë, si ka mundësi që ne të ndalojmë nga e keqja, nëse ne nuk dimë se çka është e mira dhe çka është e keqja? Ose cila është mënyra që ne ta mësojmë të mirën dhe ta mësojmë të keqen? Mënyra është që të mësojmë nga mësuesit. Pra, duke pas parasysh reflektimin e punës së tyre në misionin tonë, ne kemi një respekt të veçantë për mësuesin. Nderuar vëllezër, dituria në Islam ka një rrugë, ka një kanal, ka një mënyrë se si arrihet. Kjo është mënyra më e sigurt, është mënyra më e mirë, është mënyra më efektive, është respekti për mësuesin. Ne në ditën e Xumat e kemi sunnet me lexu një kapitull nga Kur'ani. Me lexu kapitullin El-Kahf, kapitullin e cila ka mësime të shumta, mësime të ndryshme. Një ndër këto mësime është edhe tregimi për dijen, tregimi për diturinë. Musa alayhis salam, siç është transmetuar në koleksionet vërteta të haditheve, tha se unë jam njeriu më i ditur në botë. Allahu xhallahu ala i tha, jo, unë kam një rob i cili është më i ditur se sa ti. Pastaj Musa alayhis salam filloi që të kërkonte për këtë njeri, për këtë mësues. Filloi që të kërkonte për Khidrin alayhis salam. Dhe Allahu xhallahu ala në Kur'an në këtë kapitull ne përshkruan takimin e Musait me Khidrin. Allahu xhallahu ala përshkruan fjalët e Musait, i cili ka qenë pejgamber, edhe i është drejtuar Khidrit, i ka thënë kësaj: Qale lehu Musa, hal attabi'u ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda. Tha Musa alayhis salam, tha o Khidr, apo më jep leje në mënyrë që atë dije dhe atë vërtetë që të ka dhënë Allahu xhallahu ala me mësua edhe unë prej teje. Musa alayhis salam, pejgamber i dërguar i Zotit, në mesin e ulul azmit, në mesin e 5 pejgamberëve më të dalluar, edhe po e shfaq këtë modesti para mësuesit. Po kërkon leje prej Khidrit alayhis salam që ta pasoj në mënyrë që ta mësoj diturinë. Khidri po i thotë se ndoshta nuk mundesh me bë durim. Nuk ke mundësi që me bë durim. Atëherë Musa alayhis salam e shpreh edhe më shumë modestin, e shpreh edhe më shumë angazhimin dhe kurreshtin nga dëshmërinë e tij për të fituar dituri, edhe thotë: Qale satajiduni inshallah sabira wala asi laka amra. Tha, jo, tha, me lejnë Allahu xhallahu ala,
Nëse dënë Allahu, tha se te gjiduni insha Allahu sabira, kime më gjetë sabërli, kime më gjetë durimtar, kime pasë unë kome bo durim, wala asile ke emra, edhe në kur gjas kome kundësht. Musa alayhi salam pejgamber, edhe para mësuesit ti, çfarë respekti, çfarë nderimi, çfarë dëgjueshmërie. Pra vetëm po kërkon që të mëson prej Hidrit alayhi salam, ndërsa ai do ta respekton atë. Ndërruar vëllezër, tek ne në Islam, dituria për të fituar duhet që të shfaqet modestia prej studentit ose prej nxënësit ose prej kërkuesit të dijes. E keni dëgjuar për një sahabi me emrin Abdullah ibn Abbas, ka qenë djali i miqës pejgamberit alayhi salam. Edhe një ditë derisa Muhamedi alayhi salam ka qenë duke në një vend duke kryer nevojën fiziologjike, në shenjë respekti ky ka shkuar dhe i ka dërguar ujë. Pejgamberi alayhi salam është lutur për të. Ka thënë Allahumma faqihhu fi din. O Zot, për shkak të respektit të tij, për shkak të nderimit të tij, për shkak të kulturës së tij, mundsoja që ta kupton fen. Dhe nga lutja e Muhamedit alayhi salam, që ka qenë shkak mirësjellja e Ibn Abbasit, që ka qenë shkak kultura e Ibn Abbasit, që ka qenë sebeb mirësjellja e tij, Allahu xhallahu ala Ibn Abbasin e ka bën njërin prej dietarëve absolutisht më të madh të gjitha kohërave. E ka bën njërin prej cilëve edhe sot e kësaj dite, për çdo ditë me miliona herë përmendet emri i tij, edhe sot e kësaj dite i referohet për shumë punë për arsye se ka fituar diturin. Ndërruar vëllezër, ka qenë traditë të parëve, ka qenë traditë tek familjet e të parëve, tek studentët e parë, tek gjeneratët e para, që kur janë shku me mësu, e kanë pas zakon me dhonë sadak. Vetëm shikoni çfarë rëndësie kanë pas për mësuesin, çfarë vlerë kanë pas, çfarë respekti kanë pas për mësuesin. Kanë dhonë sadak, edhe kanë bën një dua, kanë thonë o Zot, fshehja të metat mësuesit tim, edhe mos më privo mua prej bereqetit diturisë të tij. O Zot, nëse mësuesi im ka ndonjë tmet, ndonjë sjellje të paheshme, ndonjë gjë që i azbe karakterin, atëherë të lutem mos ia zbulë para meje. Ndërsa mua si një student, si një nxënës, Zoti im mos më privo prej diturisë së tij. Pra e kanë llogarit diturinë diçka që është shumë e rëndësishme, kanë dhënë sadak edhe janë lutë për mësuesin e tyre. Nga këto Imam Nevavi rahimahullah, të gjithë keni dëgjuar për të, ka llogarit se të e pas parasysh rolin e mësuesit që ka në jetën e individit. Ai është sikur të jetë prind. Ai është sikur të jetë prind, dhe unë ndërruar vëllezër në këtë ligjërat do të mundohem që përmendit disa tregime, disa rrëfime, disa fjalë të gjeneratave të para, se në çfarë forme e kanë respektu mësuesin, në çfarë forme e kanë ngrit, e kanë lartësu çështjen e mësuesit. Ne përmendëm Ibn Abbasin radhiyallahu anhu. Ka qenë kushëlliri pejgamberit alayhi salatu wassalam. Por aq ka qenë interesuar për dijen, për arsye se ka qenë i vogël, sa ka qenë gjallë pejgamberi alayhi salatu wassalam. A dhe ka qenë kurështar i madh që të fiton diturin. Një ditë ka vdek një prej sahabëve dhe një sahabi i quajtur me emrin Zeid ibn Thabit. Ka qenë prej atyre që e kanë shkruar Kur'anin në kohën e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Allahu ja ka shpall, Muhamedi sa pasaj ka urdhëruar që me shkru ata në lëkura, në lëvozhga të drunjve, në për ashtë e forma tjera. Edhe se ka falë gjenazën, ja kanë pru mushkën për me hypë në të. S'kan pas mjetë që keme ne. Edhe Ibn Abbas radiallahu anhuma ka vrapu, edhe ka kap mushkën për freni, edhe ka desh që me nderu Zeid ibn Thabitin. Zeidi ka thonë, largohu o kushëriri pejgamberit alayhis salam. Për arsye se na duhet me të respektu ty, thotë jo. Ne jemi urdhëruar kësaj me i respektu dietar.
Ibn Abbasin, edhe pse ka qenë shumë i afërt me pejgamberin alayhis salam, edhe pse ka pasur respekt shumë të madh, ka refuzuar për arsye se me respektun e dietar është respekt me vend. Ndëruar vëllezër, Harun al-Rashidi ka qenë një prej atyre khulefave, prej atyre kryetarëve musliman, i cili emri i cilit është përjetësu për punë të mira në ummet. Ka qenë një njeri me vlera të veçanta. E ka dërguar nxënësin djalin e tij tek një dietar me emrin Ismail. Edhe i ka kërkuar që ta mëson dhe ta edukon djalin e tij. Ta mëson dhe ta edukon djalin e tij. Dhe një ditë ka shku Haruni, rastisht e ka pasur që mësuesi po merr abdes, ndërsa djali i tij po i qet ujë me i brek. Edhe është hidhru Haruni. Është hidhru, mirë po jo pse djali i tij po i qet ujë me marr abdes. Tha o mësues, tha përse nuk po edukon? Duhesh me eduku që me një dorë me qit ujë me marr abdes, ndërsa me dorën tjetër me ta fërku kamën. Me një dorë me qit me marr abdes, ndërsa me dorën tjetër me ta fërku kamën, për arsye se mësuesi ka respekt veçantë, mësuesi ka një nderim veçantë, edhe duhet me trajtu në atë formë. Nderuar vëllezër, dietarët e parë kanë qenë të interesuar që jo vetëm të marrin dije, por të marrin edhe edukat për mësuesve të tyre. Kanë patur një respekt që për kohën e sotit mundemi me thonë lirisht që është vetëm iluzion, nga se sot mungon respekti për mësuesit. Imam Shafiu, rahimahullah, ka qenë nxënës tek Imam Malikun. Edhe thot kur kam shku tek Imam Malikun, kam qenë aq i kujdesshëm, sa që edhe fletat si fleta i kam shpalos në mënyrë të ngadalshme, vetëm që Imam Malikut mos shqetësohet. Tek ne sot flet profesori, flet mësuesi, nxënësit nuk e dëgjojnë, nxënësit flasin fjalë të ndryshme, madje fjalë të pesta, bëjnë shaka, pra nuk ka respekt. Ndërsa Imam Shafiu jo vetëm që ka pas respekt me dëgju, por madje edhe në momentet kur e ka shpalos librin, e ka shpalos ngadal që ai të mos shqetësohej nga zëri që mund ndihet nga shpalosja e fletëve. Ndëruar vëllezër, Imam Ghazaliu në librin e tij Ihya Ulumuddin citon Aliun radiallahu anhu të thënë se edukata e nxënësit me mësuesin duhet të jetë e këtillë që nxënësit t'ia parapri me selam, me përshëndetje mësuesit, që nxënësit të ulet me kujdes dhe me edukat para mësuesit të tij, që nxënësi asnjëherë të mos ia bëj me gisht mësuesit të tij, që nxënësi nuk guxon të ecë para mësuesit të tij, me përjashtim në qoftë se ka ndonjë rrezik. Nëse është natë, nëse është ndonjë rrugë e keqe që nuk e din mësuesin, lejohet me ecë para tina. Ndryshe në raste të tjera nuk lejohet që me ecë para tij, që të mos ndihen monotoni nga qëndrimi me mësuesin. Pra që qëndrimin në orë, qëndrimin në shkollë, qëndrimin në klasë, ta llogaritë si ibadet, ta llogaritë si adhurim dhe të mos ndihej monotoni, të mos ndihej keqardhje pse është në klasë, të mos ndihet i bezdisur. Ndëruar vëllezër, konsideroj se ne do të mund të arrijmë që ta rikëmbim këtë sistem ose këtë koncept të përmbysur për arsimin dhe edukimin, vetëm nëse i kthehemi fjalës së Allahut xhallahu ala, vetëm nëse i kthehemi këshillave të Muhamedit alayhi salatu wassalam, vetëm nëse i kthehemi fesë, për arsye se vetëm në fe është shpëtimi.